Nëse partnerit kishë kërku me jetu me familjen e tënë. Bilem shumë bo qefi me jetu me familjen e partnerit tam të ardhmen. Vjera e fështirë. A i kishë duru? E kisha duru, dhe sa i kisha bo për veti. Kam vlo për veti, mësë me më akshyrë nërën tem, tani është alo ma keq. Kanë edhe vajzat pak faj, se ndoshta janë su për shamull të shpia, mësë me më aupri shkërkush. Shëndetje. Qishë po kalon? Mirë, falendejt ju. Mirë shumë, nga të kemi? Jemi nga Prizreni. Qishë po kalon në Prizreni? Mirë, super, shumë mirë. Pyetja e më është kjo. Qka kishe dosh me ndryshu të meshkujt e Kosovës? Të meshkujt e Kosovës? Po. Qa kishe dosh me ndryshu? Shumë qka? Shumë qka. Hajde, qka? Shumë qka, mos me qenë dembela, me punu, me qenë pak ma serios në zogja. Këto. Më thush ju mungon serioziteti. Normal, si gjithë. Si me shkujt e Kosovës, si thojnë. Pse? Kështu t'janë gjithë okej, okay, mirë, normal, po unë s'kam nai, që më thonë, nai mendim për me shkujt, për momentin. Po mendojnë që jonë ma dembela nuk punoj? Disa po. Më dembela jo edhe shumë, po ka që janë. E ti si vojzë, qka kërkën të një moshkull, cili shku një moshkull ideal për një vojzë? Për një vojzë, ta shi këto gjona pak janë personale, po këtë vetëm karakterin e mirë, ditë të ri me familje, jo dalë non stop, këshu si gjona. E ty si vojzë, sot kish pengu nëse partnerit kish kërku me jetu me familjen e tënë? Mu nuk më kish pengu hiq kur gjo. Bilem shumë bo qefi me jetu me familjen e partnerit tam të ardhmen. Shumë kam qef. E pse mendon që kam problem të tjera? Se ndoshta nuk janë mësu me shiku pak, janë pak si qapkëna, apo si thojnë. Kështu, se për mu nuk është problem fare. Unë kam qef shumë me jetu me familjen e partnerit tim të ardhmen. E një pyetje tjetër, nëse të kishë qëllu Vjera e vështirë, a e kishë duru? E kisha duru, desa e kisha bo për veti. Desa e kisha bo për veti, po. Pastaj kur të bëhet, kur kthehet kona, jam ja kalojmë shumë mirë. Ja, mendon që duhet nusja ose vajza me pasat hapin e parë mu kone mira, apo duhet gjithmonë ana e burrit? Normal do të dy anët. Ma shumë do të dy anët, se kësi gjana nuk është jam shumë okej, okay, po ma shumë edhe kona vajzë, se kam vlo për veti. Mësë me më këshyrë në anën tem, tani është alo ma keq. Kështu që për atë arsye kam shumë qef edhe me Vjerën me qenë mirë, po edhe kona jam kështu. Ja. E mendoj. E a mendojnë që shumicën e rosteve kanë faj vojzat ne, kur shkojmë nuset e dikush, apo nonat e djemve? Kanë edhe vojzat pak faj, se ndoshta janë su për shamull të shpia, mësë mja uprish kërkush, ose me pukap, se në disa Vjera ka qef që janë pastrimi, këto gjona, po, s'po di, edhe Vjera duhet me pas pak edhe atë afrimitetin me rejan ose me najkon tjetër. E ti vetën që shumë e mendojnë si nuse? Për momentin jam të menu shkollën njëherë, nuk e ku menu asë njëherë Vjerën ose na i gjo, po qa po nije, qka po asi, po janë këto gjona. Do shta një mesaj për fund për krejt qikat e reja? Njëherë shkollën, dhe ta përfundojnë gjdo gjo, mos janë të varna për asë njona prej burrave ose për nëjku tjetër, pas taj vjen martesa, ka shumë që vjen, ka raste. A është e gjota, mendojnë që ka mu ku një jetë ndryshe, totale? Normal, nëse jeta gjithmonë ka me qenë e shkurt. Jetoj e tash sot për nesër, e jo, që me thonë, nga trume, se... Nuk i dijet kur, a? Nuk i dijet kur. Faleminderit shumë, kalon një ditë somat mirë. Faleminderit edhe ju, që thashtu, ditën e mirë, shumë, tëm. Përshëndetje për krejt juve që na përcjellni të shqiptor që krejt. Sot me ondin kemi orë në fshotin Reçak, të Sabit Shaqire. Jemi orë në e bu një historie, është i më shumë, e për 6 vite jeton veç vetë, kush pa ja qelë dere në me e po që shot e ka. Për ma shumë, ndjekë një historie në vazhdem. Për shëndetje, Azi Sabit, faleminderit. Faleminderit shumë që na ki hap dere në shpisë sot. E, ju kush i më nërë, si një orë më po, më vizitu. Apo lodhësh? Valodhë, basë, ka një herë po, ka një herë ju. Nuk jëmë konë kështë jetë me shëndet mirë. Po. Jëmë bëhë në e operacion e lukët. Po, këtë dirë zhoti, 98% jëmë konë i vdekon. Edhe ja dole. 98% jëmë konë i vdekon. A më tregon në gjitha vetë, saj përket jetës tunde. Po. Tash po jetoj shë vetë. Tash jeton vetë. Veç vetë. Që soku. Që soku? Po. Që gjash jetë jam veç vetë.
So e fështir, so fështir me jetu veç vetë. Ba dhe ha ma shtirë nuk ka heqë. Po duhet me dëtër në sabah kora në nëmë, quna me si të ha një tre kaftjar një këtëra mjesë, edhe dalë në rishime, rive një qashme një dikon, një kapa, një qaja, një dikon, dejka, dreka, ka dreka i firi, shpiteri më mshilna, dhe tjesrit nëmë së halësit, qashme të gjemija, po dalë, mësit po jëmë që tu po dalë kaj herë, po dalëm, qështë i farë. Qa ki punu ma për para? Bujësirë, kur gjë, bujësirë. So e ki doshtë punën? So e ki doshtë punën? Punën e kom doshtë në bolë. Nuk kom thonë, kom ditë me thonë jo, kur një për rëzitë. Po për përfundimi merë, marën. So e vunë? Po, që e mladë nuk fata, nuk kom fali. Zoti, edhe shu që është disë që më vjetë, edhe e vdeka e kënë 2 vjetë, mas me e majere, e kënë po eci të nësishtë. A u mërzite? Pa i me rajti ju, se me thamë që i pu, sa dush, po kush më të vetë. A vjen da nëj kush me të vizitu, me ta qelë dherën në shpise me të po? Valoji, ju, shumë rallë. Që që gje 6-7 minutë, pos 1-10-14, se në kornën kanë fërë dhe pa zishka të vishka, kanë nëjtë, që të përë në konë, kanë fërë dhe ndihma për këtyre punëtorëve tjeshtëm, kanë nëjtë, që ta, për këtatë komunën së të shkë, të asishtë, i vëndësë për pota dhe fulla dhe për para, dhe që kishna pak punë për një fërën litre, me ndërën komunë, në shku për të kretori. Po. Edhe thështë qështu që të brerëm, ma si që... Pa që dithë është më tonë, që e kushtet të dithë është kushtet, ti si një kretarë, është kushtet, është vëgjë që i vëthë është pak më marë një mund, është... Vesh me penzion jetë, po kaloj... Jo, jo, të është kam të qatë hershme që ka kumë punu. Që ki punu? Po, do pa tëmë vëtë me ati se vesh me penzion, Pasha që dilë që për në rëzën, pensionin asë për gjysë të ilo që vijë. Jo, jo, të ashtë kam të qatë hershme që ka kumë punu. Që ki punu? Po, do po tëmë vëtë për atisë, se vesh me pensionin. Pasha që dilë që për në rëzën, pensionin asë për gjysë të ilo që vijë. Që të ashtë të këllë edhe ilo që për atisë, asë ilo që t'y bëndalit. Të pova edhe që... Po shkëshë me u folë. Ha? Po? Mu folë. Po, që tashtë që njërë në gjashtjau ja kumë që dy mujve, që ja kumë njës ka pak të rrashtër mujdet.